Po Shqitjoni është evidente se jam tash në një post të rëndësishëm, gjyqtar gjykatës kushtetuese, një post e tipë privilegjuar, por natyrisht posti cili ka edhe përgjegjësi. Kjo nga fakti se gjykata kushtetuese ka një kompetencë të rëndësishme, kompetencë e gjykatës kushtetuese përcaktohet me vetë kushtetutën e vendit si akti më i lartë juridik dhe politik. Mbron liqëmërinë, kushtetueshmërinë në vend, ka kompetenca nga lamia e të drejtave dhe lirive të njeriut për mbrojtje konkrete, mbrojtje të drejtave konkrete dhe lirive konkrete, dhe ajo që është e rëndësishme, gjykata kushtetuese në çdo vend juridike dhe teknike është një mënyrë, të them edhe, rroje e sistemit juridik. Të respektohet kushtetuta, do të thotë respektohet shteti, duhet shteti. Të respektohet kushtetuta, do të thotë respektohet rendi juridik, a rendi juridik është organi primarës për shtetin. Po ashtu du të theksuje dhe këtë radhë, atje deklarova ditën kur ishte edhe zgjedhja dhe kur e dhashat betimin solemn, kënaqem për dy çështje për zgjedhjen time si gjykatës. Së pari, që propozimin e pati vetë presidenti Ivanov, në që e saj propozon dy antarë të mundshëm si kandidat, si gjyqtar, azire e bërë parlamenti, ishte kënaqësi e veçantë, me që e se është evidente se propozimi i presidentit të Republikës ka një pjesë të veçantë për të poste. Po ashtu, një njohje veçantë ishte se të gjitha deputetët shqiptarë lutëm u bashkuan për zgjedhjen time, kështu që zgjedhja ime faktikisht i bashkoi deputetët shqiptarë edhe deputetët e bllokut Maqedonas, kështu që nuk kishte pozit-opozit, për të gjithat ishin të pranishëm votuam për kandidaturën time, votuam për mua dhe me thanë si kandidat për gjyqtar. Tash, pas zgjedhjes, natyrisht duhet ne të posa zgjedhurit, të fillojmë edhe me kolegët tjerë që janë në përbërjen e kësaj gjykate, të ushtrojmë kompetencën që ka gjykata. Për informimin e juaj, edhe pse tash edhe nuk guxoj për shembull për lëndë konkrete të flas, për flas do të them në përgjithësi, ne kemi ushtruar një varg të them detyrash rreth iniciativave që kemi pasur në gjykatë. Meqense për informimin e juaj dhe të opinionit, gjykata kushtetuese vendos në bazë të iniciativave të cilat ushtrohen nga personat fizik, personat juridik, partitë politike, organet e shtetit. Të gjitha subjektet kanë të drejtë të ushtrojnë iniciativë. Iniciativat ushtrohen në parim kur kërkohet të konstatohet se ligjet konkret të cilat i miraton parlamenti ju nuk janë në përputhje me kushtetutën. Edhe gjykata duhet të vendosë vallë është ose nuk është ligj interesi ose pjesë e ligjit, dispozita konkrete, nëna konkrete në përputhje me kushtetutën ose nuk janë. Nëse nuk janë, gjykata ka mundësi të bënë abrogimin e tyre ose anulimin e tyre konformitetit të cënimit të kushtetutës. Ka iniciativa edhe për vendimet të qeverisë, kundër vendimeve të qeverisë, ka iniciativa kundër vendimeve të këshillave komunale, ka iniciativa sidomos kundër planeve urbanistik të miratuar nga këshillat komunale të komunave konkrete në qytete konkrete, në veçantë edhe me tekste veçantë në Shkup edhe për Shkupin, edhe për qytetet e Shkupit. Kështu që drejt të tregojë vrehet një dinamikë e theksuar në punë e gjykatës, meqense numri i iniciativave nga qytetarët është i shumtë, qytetarët kërkojnë një lutem liqëmëri, kërkojnë kushtetueshmëri,
kërkojnë mbrojtjen e të drejtave të tyre dhe atë në dy nivele, të drejtave individuale, por edhe të drejtave kolektive, për të cilat të drejta si pas atyre që shpjegohet në iniciativat e tyre, argumentohet në iniciativat e tyre, me akte konkrete dhe shkilem të drejtat. Gjykata, nëse konstaton a një numër të mirë edhe ka konstatimet të tillë, atëherë ajo ne natyrisht merë veprime konkrete konform autorizimeve që ka në bazë të kushtetutës. Përsëris, gjykata kushtetuese vendos vetëm në bazë të kushtetutës edhe akti ose burimi themelor në bazë të cilët mbështetet tërë veprimtaria e gjykatës kushtetuese, tek njëa është kushtetuta si akti më i lartë juridik. Natyrisht, gjykata kushtetuese ka edhe akt të mbreshëm intern, ajo është rregulloria për punën e gjykatës. Këto dy akte, dhe me thamë kushtetuta edhe rregulloria, janë aktet në bazë të cilave mbështetet rregullohet tërë organizimi i procesit gjyqësor në gjykatën kushtetuese. Po shqyrën, unë kam pas të them guzim, atë guzim e kam edhe tash, edhe ditën kër ishte zgjedhja ime, edhe deklaratën që e dhash për para opinionit në pyetjen e parashtruar nga gazetarët, nga kolegët e juj, se profesor, si mendoni për ligjin, në që se nesër dhe të vjen ligji për gjuhët para gjukatës kushtetuese, cili dhe të jetë mendimi i juj. E thashe dhe atëherë, edhe për sërisë, se ligji për gjuhët ka bazë kushtetuese, edhe do të jetë kushtetues. Tjetër pyetja, se ne tash akoma nuk mund të flasim për ligjin si lëndë para gjykatës kushtetuese dhe vlefshmëria e tij nga aspekti kushtetutës. Kjo nga shkaku se, siç është e njohur, parlamenti të njëjtën ditë kur ishte edhe zgjedhja e gjyqtarëve të gjykatës kushtetuese, a ishte data 11 janar, parlamenti e miratoi ligjin. Dhe çka ndodhi? Ndodhi që, të them, në vojza edhe prite edhe ndodhi, kryetari i parlamentit, kryetari i shtetit, presidenti i shtetit e shfrytëzoi të drejtën e tij kushtetuese dhe nuk e dekratoi ligjin. Ai e përdori atë çka quhet në drejtësi dhe kushtetuese në veçanti të drejtën e vetos. Këtë të drejtën e vetos, kryetari Ivanov e ka përdorur vetëm për ligjin në fjalë. Përndryshe për reformimin e njëjtë dhe të opinionit, çdo kryetar i deritashëm i shtetit ka pasur disa herë të drejtën e vetos që e ka përdorur për akte konkrete. Këtë ka përdorur kryetari i parë i Republikës, zotri Grigorov, pastaj i ndjeri Boris Trajkovski, Crvenkovski e kështu me radhë. Në këtë rast, me qenë se presidenti i shtetit u prononcua si pas mendimit të tij se ligji nuk është kushtetues, një vlerësim dhe me thanë që është shumë i rëndë, a pratë se është ose nuk është kushtetues, fjallën e ka gjykata kushtetuese, ligji i kthehet parlamentit. Dhe në rrethin e dytë, në procedurën e dytë, parlamenti ka të drejtë kushtetuese t'i vlerëson vrejtjet e presidentit të shtetit. Në që se parlamenti ngel në të njëtën regulativ, a ku një farë ndryshimi, a e përsëri i ligji një lutën flasë për parlamentin, e nëzirë në votim. Edhe në që se në rrethin e dytë, fitohet e njëta shumicë, ose ma tepër, e numrit të votave cilat janë të nevojshme për miratimin e ligjit për gjuhët, atëherë në rrethin e dytë presidenti i shtetit do të jetë i obliguar patjetër ta dekraton ligjin. Dekretimi i ligjit është i obligueshëm në rrethin e dytë dhe pas dekretimit ligji publikohet, shpallet në gjetore zyrtare dhe për atë çasti ai prodhon efekt juridik. Prandaj tash ne jemi në fazën
kur ligji, ju lutem, është në seancë, gjindet para parlamentit, gjindet para deputetëve, dhe deputetët duhet dhe janë ato që janë kompetent, si pas kushtetutës, të vendosin për vrejtjet e presidentit shtetit, dhe vendosin për fatin e ligjit në fjalë. Përndej është shumë heret, me kjesë një akoma nuk kemi ligjë në fjalë të tjera, që të mund të flasim se si do të jetë fati i tij para gjykatës kushtetuese. Por, edhe kështu, si që vazhdojnë, dhe me thanë procedura, jemi dhimi se parlamenti pa ku një farë dhe me thanë hamendje, pa ku një farë dyshimi, do të mbron të ezën e deri tashme, do të mbron brendin e ligjit, i cili është i përpiluar dhe me thanë nga parlamenti, edhe do të votonë në të njëtën forë pa ku një loj, pa ku një loj ndryshimi. Atëherë, pasi që ligji të botohet në këto rezultate, mund të ndodhë, me sigurisë të ndodhë, që për ligjin edhe kundër ligjit të ketë iniciativa konkrete për qytetarëve. Të ke fundi, si që përmenda, të këni lutem e drejta për iniciativë para gjykatës, nuk është e kufizuar, fare nuk është e kufizuar, të drejtën për iniciativë për kërkesë, para gjykatës kushtetuese posedon e ka çdo subjekt, çdo person fizik, çdo person juridik, parti politik, organ, institucion, kështu me radhë, kështu me radhë. Atëherë do të flasim edhe mund të flasim kur në bazë të iniciativave do të formohen lëndë konkrete para gjykatës kushtetuese, në të cilat lëndë, të cilat lëndë në vendinë e tyre do të kenë domethënë çështjen e ligjit për gjuhët edhe këtë ato kërkesa, ato vretje që do t'i kjenë aplikuesit iniciatorët në iniciativat e tyre para gjukatës kushtetuese. Natërisht, se gjukata kushtetuese, i lutëm si pas kompetensës që ka, duhet shumë në basë profesionale, pa ngjyra politike, pa trysni politike, por vetë në basë kushtetutës, frymës kushtetuese, dispozitave kushtetuese të bënë vlerësimin e ligjit të fjalë. Unë jam mendimit, tash e shfaqat mendimin tim dhe me thasë si gjyqtar, mendimin individual, besoj se do tjetë edhe i shumicës të gjyqtarve, se ligji nuk do të ndeshet me kushtetutën, edhe gjykata kushtetuese duhet të sjellë vendim për fudhjen e iniciativave si të parësyshme, dhe në atë mënyrë të ngjeri dhe me thamë ligji për gjuhët në fuqi juridike dhe si i ti të provën efekt juridike. Por, edhe të analizujmë atë variantën edhe matë keqë që mund të ndodhë, a mund të ndodhë, i lutëm, për shemë në kjo se shumica e gjukatës, shumica e gjyqtarëve, në gjukatën kushtetuese, sjell vendim se do një dispozit ose të gjitha ato dispozita që do të kontestohen janë kundërshtim me kushtetutën edhe të bënë abrogimin e tyre, të mos harrojmë vetëm se. Edhe në atë rast që lutem, gjykata kushtetuese nuk mund ta pengon parlamentin që të mos sjell ligj për gjykut. Atëherë parlamenti përsëri do t'i nështrojë që lutem një procedurë, edhe do të sjell ligjin për përdorimin e gjuhëve. Kjo nga shkaku se, unë si e vlerësoj çështjen e përdorimit, faktisht të ligjit për gjuhët, kjo i lutëm është tash realitet. Nuk mundemi tash ne të flasim, sidomos për shqiptarët, në kësaj me këtë që garantohet gjuha shqipe si gjuhë zyrtare në nivel të shtetit dhe në shtet, në nivel të shtetit dhe në shtet, kjo është, i lutëm, çështje e reale, është objektive, është e sosur, nga shkaku se ne i lutëm priku jashtë sjell marrëveshje Kornelis, edhe dispozitat kushtetuese me të cilat garantohet gjuha shqipe si gjuhë zyrtare, ka kalu shumë periudhë gjatë, derisa nuk miratuar ky ligj. Ky ligj, i lutëm, ishte obligim i parlamentit, obligimi i shtetit që të vepron sipas kushtetutës edhe të vepron sipas marrëveshjes Kornelis,
të kjo çështje të rregullohet dhe të garantohet. Prandaj, kundërshtarët e ligjit për gjuhët e kanë të kohët se ato thirrin lutem në çështje të cilat fare nuk kanë lidhje me atë se sa është ligji kushtetues ose nuk është ligji kushtetues. Çështja e gjuhës që lutem garantohet me kushtetutë. Çështja e gjuhës nuk garantohet me këtë ligj, i cili kontestohet, nëse kontestohet, në fojza themi se sikur të kontestohet. Kjo çështje është e garantuar me kushtetutë, çështja e përdorimit të gjuhës, kurse ligji i cili miratohet ka për të vetmin qëllim, sipas kushtetutës, që të siguron implementimin, që të siguron realizimin e përdorimit të gjuhës shqipe në praktikë. Ky është qëllimi i ligjit. Ajo se me ligj që interpretohet gabimisht sigurohet gjuha shqipe. Gjuha shqipe, ju lutem, është gjuhë e drejtë kushtetuese. E drejta e përdorimit të gjuhës shqipe është e drejtë kushtetuese. Dhe kushtetuta e garanton. A i referohet ligjdhënësit që ligjdhënësi me ligj të veçantë të siguron realizimin e kësaj të drejte vetjake, kolektive, nacionale, shqiptare në Maqedoni. Kjo është esenca e problemit. Prandaj them, edhe sikurse mos vazhdoni, por nëse ndodh, por le të ndodh që gjykata kushtetuese shumica natyrisht të bivotohet pakica se ligji duhet të abrogohet ose dispozitat konkrete, ligji përsëri do të miratohet. Kjo punë është, ju lutem, e përfunduar. Parlamenti nuk mundet ta pengon. Parlamenti është ai i cili i sjell ligjet. Edhe nuk ka forcë që parlamenti mund ta pengon të mos miraton ligjen nga veprimtaria e tij, nga kompetenca e tij, duke përfshirë edhe ligjin për përdorimin e gjuhës. Nga shumë aspekte duhet të vlerësohet ky qëndrimi të themi politikës zyrtare greke, se ato tash, sidomos në kohën e fundit, sikur se me dashur të tregojnë një vullnet politik, se është afër marrëveshja politike për zbërthimin e kontestit me emrin. Por, po ashtu në kohën e fundit, lind një mendim, një propozim, një shpalosje nga pala greke se përveç kushteve tjera të cilat duhet të realizohen, të arrihen, të plotësohen, një prej kushteve është edhe plotësimi, ndryshimi faktikisht i kushtetutës të Maqedonisë. Ato këtë ndryshimi thirrë në një, sidomos në një çështje, shumë delikate se Maqedonia të heqë dorë nga çdo lloj irredentizmi, nacionalizmi, pretendimi territorial të mundshëm e kështu me radhë, kështu me radhë. Unë jam mendimi se për këtë çështje Greqia pa të drejtë parashton këtë çështje si kusht. Vetëm për informimin e juaj, kur miratua kushtetuta, akoma aktuale është në kinë, është në kinë juridike, kushtetuta e parë në sistemin e tashëm, dhe me thamë, me demokraci parlamentare, kjo ka kënë vitin 1991, në andorë të vitin 1991, nuk shku një lutën 3-4 muaj, të mos harrohet. Pala greke, politika greke, dërmjetësoj fuqishëm, bënit të rysni politike fuqishëm në përmjet të bashkësisë evropiane dhe kërkoj që kushtetuta aktuale e Maqedonisë të ndryshon me qenë se ka dispozita për të cilat dyshohet se Maqedonia dhe me thanë si kurse me pasur pretendime të përzihet të punë të mbreshme të Greqisë, edhe në ndyjë si kurse mund të ndodhë që të buron do një e drejtë në fojza të themë për pretendime teritoriale. Dhe që ka ndodhë? Kryetari e atëhershëm, zotri Gligorovi, e shfrytëzoi të drejtën kushtetuese, që të paraqitet propozues kushtetues për ndryshimin dhe plotësimin e kushtetutës, edhe kjo ndodhi 3-4 muaj pas miratimit të kushtetutës në shkurt të vitit 1992. U miratuan dy amandementet e parë për ndryshimin dhe plotësimin e kushtetutës aktuale. Me ato dy amandamente
u plotësu, të them, qëllimi, dëshira dhe vullneti, kërkesa dhe imperativi i parës greke, se me këto dy dispozita shumë të qarta, të cilat janë në fuqi juridike, ja pjesë përbërësit kushtetutës aktuale, theksohet. Maqedonia nuk ka pretendime teritoriale. Maqedonia nuk përzihet edhe nuk do të përzihet në punët e mbrojtshme të Greqisë. Edhe për çështje të tjera të simboleve kështu me radhë, kështu me radhë. Prandaj, meqense këto ndryshime janë bërë, edhe atë me kërkesën e palës greke, me trystinë e saj të cilën e ushtrye nëpërmjet faktorit evropian, tash si pas mendimi tim si juriste dhe si profesori ditës kushtetuese, tash edhe gjukatës i gjukatës kushtetuese, është mendoj se një kërkesë e tepruar, jo me vend, jo me arsye të parashtrohet kjo çështje tash në, të themi, në këto negociata, kur ja, si që vlerësohet edhe mendohet edhe vazhdotit të ndodhe ashtu, janë nga fundi që ky kontest i gjatë 25 vjetë të përfundon me zbërthimin e çështjes emrit si një prej kushteve për antarësimin e Maqedonisë edhe në strukturat e NATO-s, por edhe për fillimin e negociatave për antarësimin e Maqedonisë në Bashkimin Evropian. A drejtë të tregojë kjo çështje shumë aktuale, por edhe shumë e ndërlikuar, shumë komplekse. Kjo ka shkaku se çështja e rregullativës pozitive me rregullativën evropiane, me të drejtën evropiane, është një prej, të them, segmenteve, një prej aspekteve mjaft të rëndësishme që kanë të bëjnë me reformat faktikisht në Maqedoni, me tekste veçantë reformat në jurisprudencë, të reformat në gjyqësi. Në parim, të tregoj të drejtën, në Maqedonia ka sjellë në këtë periudhë një mori të ligjeve nga fusha të ndryshme, me tekste veçantë edhe në fushën e jurisprudencës. Pjesa më e madhe, të them dhe në fanë me përgjësi të plotë, është e harmonizuar me të drejtën pozitive evropiane. Ka akoma ligje, ka akte juridike të fushave konkrete, të cilat duhet të harmonizohen, edhe mendoj se në të ardhmen në kuadër të reformave që zhvillohen nga qeveria, nga parlamenti, nga politika aktuale, do të harmonizohen. Për këtu ngjel një tjetër çështje, ngjel çështja e zbatimit të ligjeve në praktikë. Kur them të zbatimi i ligjeve, këtu në veçanti flasim për zbatimin e ligjeve nga ana e gjyqësorit. Ne në fushën e gjyqësorit, në pushtetin e gjyqësorit, akoma kemi probleme serioze. Vetëm të kujtohemi se edhe raportet e Bashkisë Evropiane me tekste veçantë, raportit të komisionit me të cilën krijohet zotri Pribe, ato përqendrohen në veçanti në problemet e gjyqësorit. Këtu kemi të bëjmë me proceset e montuara, kemi të bëjmë me korrupsionin e theksuar në gjyqësor edhe në prokurori, kemi të bëjmë me mos efikasitetin e gjyqësorit, edhe këtë kjo shfaqet, reflektohet që lutem në lamin e lirive dhe të drejtëve të njëriut. Pësojnë qytetarët në të drejta dhe lirit e tyre, duke patur parasysh se në çdo sistem juridik, pa marë parasysh rregullimin e brendshme shtetërore dhe shoqërore, gjyqësori ngel instanca e fundit që lutem para të cilës instance qytetarët i gëzojnë të drejtat e tyre. Në qofë se këtu kemi një probleme, atër dhe me thamë problemi është shtetëror, është i theksuar. Problemi është, lutem, shumë dimensional edhe me pasoja të mëdhaja për shtetin, për qytetarët, për të drejtat dhe lirit e tyre. Pra dhe kërkohet, edhe kjo është ajo që është edhe pjesat esenciale reformave në
Maqedoni u duhet tash me reforma radikale të ndryshohet situata në gjyqësorë. Kështu si që vepron gjyqësori, lutem akoma jemi shumë larkë asaj çka pritet nga bashkia evropiane, por çka pritet edhe nga qytetarët e Maqedonisë. Në qese përsërisë, kur kemi një probleme në gjyqësorë, ato probleme i lutem edhe mos zbërthimi i tyre, drejt përse drejti reflektohet në të drejta dhe lirit e qytetarëve. Qëtjoni, drejt të tregojë në kushtetuta, kur u miratua kushtetuta, në ato dispozitat e fundit edhe në ligjin kushtetues për zbatimin e kushtetues të Maqedonisë të vitin 1991, u parapa një dinamikë theksuar se deri kur duhet në Maqedoni të rrumbullaksohet juridikisht çështja e rregullatives pozitive. Edhe aty duke marrë parasysh se disa ligje janë shumë të rëndë sistemor, u parapa me kushtetut mundësia, me ligjin për zbatimin e kushtetutës, me ligjin kushtetues që ato ligje, pas për ligjit federativ, të aplikohen në Maqedoni si ligje republikan, edhe pse janë të federatës, në mungesë të ligjeve republikane. Deri në momentin kur Republika do sjellë ligjet e saj. E tash, për informimin e juaj, ligjet të federatës nuk kemi tash në aplikim, kështu që Maqedonia në këtë periudhë, periudhën më thonë 25 vjet, nga shpërbërja e Jugosllavisë federative, Jugosllavisë socialiste, Maqedonia pati kapacitet, kondicion, aftësi juridike që në të gjitha fushat të cilat rregullohen me dispozita ligjore, me ligje të veçantë, me ligje konkrete, ato ligjeve të sjellin. Ata janë miratuar, përsëris pjesa më e mirë edhe dërmuese janë të harmonizuar edhe me drejtën pozitive evropiane, por ka ligje që akoma nuk janë të harmonizuar, por si ligje janë të miratuar. Natyrisht, ligjet që janë miratuar gjithmonë pësuen edhe ndryshime dhe plotësime, kjo do të thotë se disa prej ligjeve, duke marrë parasysh atë periudhën kohore, se si janë miratuar, ka pasur raste që pas miratimit të është konstatuar se ka pasur edhe dështime, dhe me thanë, në regulativën konkrete, pra ndi ligjdhënësi, duke ushtruar kompetencën e tij, gjithmonë parashikon edhe ndryshimin dhe plotësimin e ligjeve. Me këto ndryshime dhe plotësime, ligjdhënësi ka për qëllim, kjo është tendencë e çdo ligjdhënësi, që ligji të jetë ju lutëm edhe i drejtë. E drejta të jetë e drejtë, vlen parimin e drejtësisë se ligjet e mirë jo vetëm ato të cilët janë edhe ligje të drejtë. Ligji i drejtë është ligj, më thanë, që është edhe i dobishëm, është ligj i mirë për qytetarët. Pra dhe nuk kërkohet, domethënë, që çdo çështje të rregullohet vetëm me ligj, por ligji të jetë edhe i drejtë, të jetë i arsyeshëm, të jetë i mirë për qytetarët. Faleminderit.